Drejtori i Forumit për Marrëdhëniet Etnike në Serbi, Dushan Janjiç, ka thënë se presidenti Aleksandër Vuçiç nuk ka një politikë strategjike ndaj Kosovës dhe se synimet i tij të vetmi janë blerja e kohës dhe ruajtja e ndikimit të listës serbe. Ai ka theksuar për agjencinë Beta se në takimin e Vuçiç me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, takimi planifikuar për 14 shtator në Bruksel, nuk do të arrijet asnjë marrëveshje konkrete, si Vuçiç dhe Kurti po blejnë kohë. Të gjithë insistojnë në deeskalimin e thebë gjithçka zbret në dy pyetje, kur do të mbahen zgjedhjet lokale dhe kur do të tërhiqet policia e Kosovës nga veriu. Edhe Kurti edhe Vuçiç janë larg zgjidhjes së këtyre dy problemeve thelbësore, vlersoi Janjiç, duke shtuar se kriza e sigurisë shtypi zgjidhjet politike. Dhe kjo e bën grupin e QUINT-it dhe të gjithë komunitetin ndërkombëtar nervoz. Deri më tani nuk ka pasur asnjë propozim nga Beogradi se kur dhe në çfarë kushtesh do të kthehen serbët në institucionet e Kosovës. Vuçiç dhe Kurti po luajnë në prag të rreziqeve të sigurisë, deklaroi Janjiç.